tani do kemi një fest të vërtet këtu, sepse ftuara radhës është një vajzë e cila ka patur dilema shumë të forta në fillesat e karrierës së saj, nëse duhet mbishte në muzikën e lehtë apo duhet të shkonte tek muzika popullore dhe qytetare, ku bëri një lloj revolucioni. Ishte shumë e re atëre kur mori pjesë në 12 në Hollywood dhe u kualifikua menjëherë si një nga finalistët më të spikatura. Artiola Toska ka shumë vite karrierë, sapo ka përfunduar përpara pak javësh koncertin e saj recital me një pjesëmarrje të jashtëzakonshme në Pallatin e Kongreseve. Edhe me superhite që i njohin nga mosha e Marisit dhe Marlisit edhe No Limit. Kështu që jeni shumë të gëzuar e ju të dyja sot, ha? Sa të gëzuar jeni të dyja sot? Do ta prezantoni juve të dyja Artiola Toskën? Po, dilni ju këtu të dyja tani dhe do thoni emrin e saj me dashuri të madhe. Se e di që për juve ka ardhur në mënyrë të veçantë. Juve jo premtoj dhe mbajte premtimin. Kështu që ajo numuron me mira koncerte në të gjithë botën, po për herë të parë është një panel ku pyetje do t'i bëj fëmijët. Thuaj një emrin fort tani. Sot ftoj në skenë Artiola Toska. E ftoj. Takohen me idullin e tyre. Po shive si i kanë kombinu një herë me veshin e Tiranës, e flamurin e Tiranës, bardhë dhe blu. Ua, sa bukur. Duke një shumë bukur një rrule djeli me... Artiola Toska, mirë se ka ardhur. Mirë se nuk e di se sa shumë na ke gëzuar që i bërë ëndër realitetit të dy vajzave. Faleminderit shumë që erdhe. E di që më e lumtur an bot sepse e ka marr në këtë format jam e ftuar apo sa pa vetëm nga fëmijët. Do ta lëmë Artiolën që të ulet këtu tani. Shkoni ulun aty të fillojmë nga pyetjet për pak, ë. Mirë se ke ardhur. Mirë se u gjeta. Do kemi një intervistë shumë të ngrohtë dhe të dashur këtu sot. Kush do ma japi pyetjen e parë se kemi shumë pyetje dhe shumë këngë të bukura? Marlisi sigurisht. Marlisi ti takon edhe Amarisit. Hajde Maris, dhe Amaris, kush ma bëj pyetjen e para? Apo unë. Maris, fillojmë. Artiola po burin kur e zion në mëngjiz, e zion me fjalla po me këngi thuan, mirë mëngjiz dhe është ni, ni se ti të ndi, se sa të ndërton, dhe të haron, mua vet në se, vota i me jenë, do shta nuk e ti, pse, së të zëra, s'ke mëndjenja, që tjetra? Atere. A Maris ma kapni. Po këtë në vitë që këtë të kështë këshu. Më knaqi. Po vesh pakite. Nuk kanë këngë të ndën që nuk e ndinë këto të vajzat vogë. Dhe tani vërdet i cila bashkër të gjëmë gjesë në gjesë dashni. Artiola! Prita të gjëmë. Varet se kur zhjoa. Ketre orë Artiola që nuk këndonë. Ketre orë që nuk këndonë Artiola. Po unë me zivo prisja. Ata dëgjojmë Artiolën i thot vërtet burrit niste se ka 22 vjet me bashortin, 22 vjet dashuri, çdo ditë të këtyre 22 viteve mirëmëngjes dashni i thua ishte pyetja. Mirëmëngjes dashni i them vetëm kur zgjohem un para atij se zakonisht zgjohem vonë. Kështu që më tepër më zgjon ai me fjalë të ëmbla. Domethënë të paskatën ai mirëmëngjes dashni që ti e bëre këmbë në sa duket, ë? Patjetër. Ja ku i kemi bashortin Artiola Toskës për ata që janë kurioz, 22 vjetë e dashuri. Qofshi gjithmonë të lumtur. Faleminderit shumë. Do njerë me nerva nuk i thua, asë mirë mëgjes, asë mirë mbrëm, asë gjë, vetëm këthesh në anën tjetër, kam fjetë shumë kejtë sot. Jo, apo e gjithmonë e ëmbël dhe mirë, kështë si djelë. Nuk e kam mëndjen që s'po ma varë, në e këngën, sa mas dore më kelon, si nuk e më shirë. Do me thonë, si pas gjëndjes edhe kënga. Sigurisht, e kemi nga një këngë për çdo situatë. Shumë bukur. Pyetje tjetër, binjakja tjetër. Amaris, po ti? Amaris, ju, se unë e brak, hajde, Amaris. Oh, Artiola, jo, Artiola! Tani na falet se kemi emocione sot. Po pse prap, Bravo! Të glasë shumë, e dhe në kërë që si zgurë. O, jetë a ime. Hajde, Amaris. Ama,
Çka? Si narqullës. O, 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 arqullë, o, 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 më shikojnë që këti mua Marlis, mos e imito motrën se është një superstar tjetër këtu, është fantastike dhe ashtu si që tha. Kusha? Ajo motra jote është, një ull tjetër këtu. Ja una, una, una. Dire una si, si as una. E jem tjerën trurin, mirti. E ka shumë mirë, duke që e ka shkërqyshëm, ajo është super e mpret. Ua si në vlo. E du t'halësht t'a bëj pytje se Artiola, pas e du iki prap. Do marja avionit dhe du iki ati ku jeton. Po Amarit. O, Arqula, se i thua njerëzve ta gjën pare? E gjithë me që. A ty ke pare të ngerit o, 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 gjëja, nuk e cëm. Po si thua ti, ta gjëm apo mos ta gjëm? Ju ku i kërkoni mami. Po nuk du ta gjëm, se lekët, se lekët janë për të mbajt edhe, po nuk janë për të mbajt, edhe për të mbajt janë edhe mbajt. Po ju jeni e... Po ju jeni edhe tironcemi. E keni gjetin e qëpun. Ju për të harxhu jeni të parë. Artiola, qëfar tironce, qëfar është ajo fjala? Artiola. Mirë që edhe ta ruajnë. Artiola, të zemë një diçka. Ha. Edhe ti e kos tironë, si si e. Po, mi. Artiola, për të zemë një diçka. Ha. Dy gjëra. Artiola. Una ku kam qenë ka që vogël, e lindun të barku mamin. Kemi dal nga kërfiza. Kemi dal nga kërfiza. Shumë bukur. Ta një si është këtë nga përkarët që këndonë? Arxoj e parë. Mu më vjenë mirë jërë se edhe ty të kanë informu me muzikën ti me muzikë popullore. Unë me thënë drejtën kam 4 vite që të them duhet vishën Peter Pan dhe se ke gjitha si erkohën. Se unë muzikën të ndaj përqin shumë, nuk i njohë gjithë këngë të repertorit, po ti mua më silë gëzim. Dhe gjithë dojtë që mua më silë gëzim njetë unë admiroj. Ti e njëri për silë gëzim gjithë njerëzve. Edhe nëse nuk ti ditë titu të këngëve dhe fjalë të teksteve, unë me intuit e kuptoj që ti sjell vetëm alegri dhe i bën njerëzit nga të mërzitur të gëzohen. Po skepajse dhe janë dialekt. Është pak e mërzitur nga njerë për të... Je fantastika. Kuptu, faleminderit. Ajo kënga pare vesi është ma këndo vetëm pak fare. Harxoje paren, harxoje paren, mos kurse nuk vlen një kursin tar. Kërce këndo edhe dë prese, gjo nuk merë në var. A i që paren forte man dhe nuk e ka argju. Gjithjetën e ka bo haram, një dit nuk ka jetu. Sa është tekst i bukur, me sa është fantastik, është shkruan tekstet e këtyre këngëve? Shkruan diçka dhe vetë, apo është gjithmonë një tekst shkruas? Unë shkruaj dhe vetë, po këtë tekst e ka shkruar Jorgo Papingji. Shumë e bukur, shumë. Jorgo Papingji ka zbuluar, apo jo? Po. A i ka zbuluar talentin të në të shretanë? A i më ka zbuluar në shkollën Kongresi për Metit, sot është Servete Maqi, që ka qenë shkollë muzike, dhe erdi për më lidhin talentet e reja në atë ko, për pare sigurisht për pare 90-ës, për të këshpia pionerit Lagjës 4 dhe në palat pionerve më pas, edhe më pas u bë bashkëpuntori imi për hershëm i albumeve më të mira, i këngve më të mira që të kam në repertorin të. Pastaj ku afirmove prej vërteti Artiola Toska? Si vazhdoj rrugtimi ju të muzikon? Ku afirmova në basi vazhdoj me Palatin e Pionerve, ma dje kam vazhduar dirin moshën 16 vjeç, fillova të këndoj live, së pari në Amerikë, pastaj në Strug, në Maqedoni, dhe një ditë në Strug vjen zonja e artë e televizionit shqiptar, zonja Vera Grabocka, erdi... Dhe më bërë i shpesën për tek spektakli 12 në Hollywood. Edhe ti ke kaluar në postobloku në Grabockian, ke marrë një vullë atë, zëskar e tisës e ka kaluar. E kam bekimin e saj. Dhe ishe finaliste në 12 në Hollywood, isha, po. Ka qënë konkurs në cikli të 12-tës. Shumë bukur, dhe ishe në finale. Qëfar të tha Vera? Se Vera, për shdo njeri që ka thënë vlen ose ka talent, ka një fjali specifike. Ty të ka thënë në gjë që të kam betur mëndi? Më tha, shkova sepse unë kam qenë tip neglijent, vazhdoj të jem, shumë përgjithsi. Edhe shkoj ke Vera, dy ditë para finales. Edhe i themë, isha me bicikletë, se unë zakonisht gasë bicikletën shumë. I themë, hame, bukuroshe, erdhe? Shumë bukur ke kënduar, ke shkëllqyër, por s'ke fituar, s'ke dalë në finale. Më punë e madhe, thash, s'ka problem. Na moj, ku po vete ti. Na moj, hajtë se kemi në finale. Mirë shumë, kur të më japi një pytje të bukur? Noel, mos qaj. Noeli, do më bëjta një pytje. Hajde, jo, mos të bëjt si Ari, arisi Noeli, se...
Noeli është Noeli Arjosharja. Un. Po. Artiola, edhe unë tironë si ty jam. A do më thosh një sekret? Po atë këngën Dërmoni, dërmoni, për qaj ke bërë? Dërmoni, dërmoni. I pas ke gjithë kastin që, Tironës. Po, Tironës dhe Vlonjat dominojnë, në fakt, në kast të vitë. Pak, bravo, më pëlqen. Kënga e Dërmoni, stagje e Dërmoni, vjen si, është një tekst edhe muzik e krijuar nga unë, me orkestrim Teddy Balilit, që ka ardhë nga udhëtimet e mia fenomen që ne e ndeshim gjithmonë. Neve kur shkojmë jashtë, themi aman kthehemi në Shqipëri, nuk u rrika këtu. Kur vim këtu, themi aman t'hikim jashtë se atje më mirë, bukur, drita, ujë, shëtisim. Kështu që është shkurt edhe shqip gjithë shqiptarëve, po më kam përshtypjen edhe gjithë botës, nuk ka gjendë Dërmoni kollaj. A serios u gjendë Dërmoni? Ne si gjim balanca dhe ekuilibrat njeriu, po Noel. Artiola? Artiola, ti e marrë me si ti ke qenë marrë pas 17 vitesh, ti ke qenë, ti ke martuar mami dhe babin tim. Po, ke qenë këtë dasë me prinder, vëse ma tha tani, Noeli. Po, ti e mbanë më Noel? Po. Ku ishët ja tërë, dhe barku mamit, apo si shekryuar akoma? E barku. Barku mamit të sa. Qa mbanë më ti, kur ke qenë dhe barku mamit? Sa i pagure. Qfar në banë mëndi kur ke qenë të barku mamit? Ja kam bruk të pyti njërë kastit të para 2 viteve dhe më thanë të tërë nga një perl. Qa maj me nëmë? Qa më banë mëndë? Si ishte aty mirë? Mirë më si që të barë këtë të tjerë. Rata po? Më mirë kur dole jashtë përse dhe për dritën e djelit. Aha, që shurë. Një dola. Kur dole ishte më mirë? Ajte këthej përgjigje. Si thuash, që je në gëzimet e njëzë nuk ka që në bukur, e? Dërmonin ja dhamë përgjigje në arjat në bëj një pytje tjetër. O Artiola. Shpirt. O Artiola. Që kem, arja. Arja e kesi në besa ime. O Artiola, të mësuar diqka, po buritën dhe ke dashur arsa e pe? Tani, edhe buri im është Tironës, edhe kur u takum, dy Tironës jemi taku në Prizrenë. Ua sa bukur. Edhe ishte dashurim e shikim të parë. Që vazhdoj 22 vjetë. Amin, shumë bukur. Po Arja. Kam një tjetër. Tja thuash. Kisim një gjë. Tja thuash. Artiola, të bëjmë një qëllit pashtë që të kërsejmë një këngë. U, do kërsejmë pasaj, disa këngë do kërsejmë pasaj. Do presë shvetën pak fare, mirë? Kemi gjitha të këngë, kemi koncert recital sot. Jo, si jam dakord. Se, Arja, si dakord. Se këtu ju kiki pas taj kur zbëj këmë. Ajde pak tu, ti Arja, ajde pak tu është nga Vlora, po? Po nga Vlora, na Vlora. Arja, ajde pak tu. Opa. Qa këngë e do ti? Ose më në vesh. Ajde më në vesh. Vera! Vici, ta bëjon pa Vera, s'ka problem. Ta bëjon me pa Vera. Vera! Vera, më qoj ju këngë në një portokale moj. Këndoj në më mirë pak këmë. Në një portokale moj të ndala unë ty. Do dhe me përblo njatë? Lullet e lujmonit moj të pini në sy. Grije kokën latë moj se më do gjimali. Vinte gusha jo të moj aron portokali. Bravo! I këna që, Vlonjatë, të kjo është këngë nabë, ndi nga të manë. Kështu që u bë balanca, nga Tirona mund t'jemi, po mund të këndojmë dhe për Vlorën dhe për Korçën dhe për Shkodrën, për gjithë mund të këndojmë. Arjen, pytja jota. O Artiola, ty buri, të ka këndojmë mime gjithë tashni, nishte ditën ti. Po, po u përgjigjë Artiola. U përgjigjë. Po bici nuk e lali të, të ka thënë që ti e si ti kërru të ka aman, aman zërën e ki për opera, këmë ma shalla. Nuk e imaginojtë të si mund këndosh opera të Artiola. Kek shumë, nota lirika. Ajta po pici ruke lale so, e ka knuta. A, pici ruke lale so, se kapa. U pritë, ka ardhë një kamarjer special, po mere, mere, spiro, mere, shumë mirë. Këta, dim? Mere, pra, du që ke... Po, dim. Po, ka, do me pjata, po vetë me gotë. Ti i dija të punë, se këto rjuta i. Me pjata, po vetë me gotë. Po, me pjatë shërbet. A, oke.
pastaj dim. Kujdes se nuk do të derdhat asnjë pikë. Çe ke kamarier i ri. A vash. Kujdes. Vete ke bëhe? E ka bëhe vetë me shumë dashuri. A, si ta di unë të bëj një kafe? Ua, ku e dishe ti që mund bëllqe kafja? Ha? Apo keni gjuë këngën time? Kam të gjuaj këngën e jote pastaj. Kafe në mëngjesit? E që ti këndën kafe në mëngjesit, do jam se në kafe në darkës. Kafe në darkës. Po, ajo është kafe e darkës. Po, mirë, falim dhejt. Po, pastaj do t'a shofim? Po, fe shpjenjër. Mirë, ta pjenjër? Po, do t'a pish, më t'a pish. E mirë? Po, e pindot. Oke, ta provojmë njerë. Po, provojmë, po është. Je botidhët? Tave. E ke botidhët? Tidhët apo të mbënjë? Ta provojmë, nëna, po fe shpjenjër. Ta provojmë njerë. Paske qa? E se gjithë? Jo, ma e ka bërë shumë të mirë. Lumë shëndurët. Ne. Dë gjo, problemi është tani të bëjmë të pi kafë dhe dalim gjithë natën pa gjumë s'kas koncert sot. Sot e baron shpejt koncertin dhe mund të flejtë të qlodhet. O, kam edhe një pyetje. Po. Pyetja është... Dë shikosht i filxanin sot apo vetëm kaq që kishe misionin? Po, duhet të shikoj filxanin. Shiko pjatën, shiko pjatën, shifë këtu pjatën se filxani është plot me kafe. Ja, ty mund të shikosht të aledzosh. Ti dhe këpit, baj këta tani. Ta marrë dhe këtë? Ti të kërqes me binyaket, hajtë një këtu binyaket, të lutëm. O, Spiro, të sando! A, të kërqes më bështë! Tani hajtë kërqes me binyaket! Po, prit njerë, si s'ka ardhë, ako ma momenti. Me binyaket do kënojmë vetëm gjysëm këngë, ose një këngë, okej? Okej. Po, ka një moment tjetër, Spiro, do shkosh do ulesh pak se të binyaket, duhet shkojnë pak atjetë marrin diçka që ka s'ilë për Artjollën. Shkojnë se keni një stupis të bukur. Ulu, Spiro, atjes na e pe filxani, soto, Spiro. Spiro, po se ta e pe filxani. Pritë se erdi një durat për Artjollën, pas ta i. Sa të mira jeni, o zëmë. Sa të mira jeni. Falinderit shumë. Unë nuk ka problem, falinderit shumë. Shumë falinderit, shumë bukra që e kanë. Apo si e kanë dhe me erë të mirë. Po që e kanë dhe me erë të mirë. Po që e kanë dhe me erë të mirë. Këse i që të duken pak lullet, Artjolla, këtu të duken pak lullet. Edhe Marlis me zemër. Edhe unë ju du shumë. Të të mbaj unë? Po, mbaj e ti tani që Artjolla të duke se lullet djeli. Ti aj sa lullet në këmë vje. Ko ka ty të boni? Ate du të këndojmë pasaj më vonë. Ta shi do këndojmë vetëm një refren. Gosti rone jom, ronjët këtu ikon, në pun botës me shku, shpirtin e kom këtu. Në pun botës me shku, shpirtin e kom këtu. Dhe kam të në qefë. Bravo, pasaj do këndoj prapë. Dhe Loisi do njapi një pytje të bukur. Po jo ke buzami, po ke faqa. Bravo. Dhe Lois, pytin të ndë. O Artjolla. Zemër. Jam shumë e që ditur, pëse të duan ka qumë fëmijët. Po ka shumë në si fëmijët, e ndjenë kur dikush i dë fort, edhe silet mirë me to, edhe bëhet si fëmijë her pasere, bëhet një Peter Pan i vogël, po kam përshtypjen, ja kjo është besa i me Arja. Si Arja jonë këtu. Po. Edhe, ndoshtë tam shofin edhe këshu si masa vete vogël edhe. Ti e vërdet një Peter Pan që nuk rritë shku në të gjitha kuptimet. Vete shu e votë s'këll gjithmon. Te erdi pytja tjetër, Spiro? Po më herë dhe, më sende. Unë do kem një dasë me... Për të shkojtë mami. Kështë të ta pytje. O, Arjen, këtë ti një pytje me sektorin e dasë ma vem duket. Ke një pytje për ti për Artjollës. Artjolla shko në dasmat e shumë njerëzve. Vetë pyte, ka bërë apo s'ka bërë dasëm? Po mirë, ti ke shkuar dhe rritë gjithë dasmat e të njerëzve. Po për vete, pëse të bëjë një dasëm? Se asë njëri gjelë pa dasëm. Po s'kisha ko, mos përro. Ke ko sa të dushë. Po s'kisha, mo, i kisha gjithë datat e zëna. Përgjigje bukur. Erdi pytja, madje, mendimin e mamas se gjetëm, se këshim humbër pytjen. Falenderit, mami! Falenderit, mami! Tani, pytja ishte. Pastaj do vike ty. Shumë mirë, tani, ja do mbaroj me Spiron? A, e dëmën. Unë do kem një dasë me Gjagja Larti. Po ti, a do këndosh aty? Do vim, osis do vim. Do të mardoj Gjagjaj ty? Po. Si e ka jemi Gjagjaj? Dhe ti taqo. Taqo të mire ka nësën? Dhe ti taqo. A, sa gjara. Do
ose e bërë me një... Edhe do që të vi Artiona të këndoj atje? Po futu pra mik që ta gjej një datë për ty, sa mund t'i ke datat e zëna, se e kërkojnë gjitha datat. Po ti çfarë bën ti mi vajti ardhje, që kokës ti vajti ardhje me lulet në dorë. Are, çfarë po bën? Uluni, uluni, se do bëjmë çik rregull këtu. Do bëjmë çik rregull këtu. Ti çaje një bletë. Artiola, sa bukur është të menaxhosh një familje me kaq shumë fëmijë, ha? Një mrekulli. Artiola, keni në planet tuaja të sillni në jetë dy binjake për shembull? Artiola, sepse bëjmë Imbaju në prapë, okay. Imbaju në prapë. Shko ullu tani atje shpitë, se ju keni shumë skenë sot këtu në. Do kemi një bebe në jetën tuaj? Bebe, ka qenë një dëshirë? Dëshirë ka qenë gjithmonë, sigurisht, kush nuk i do fëmijët, po kur tjetë kismet, kur tjetë e shkrytme, letë vi, mirë se të vi. Ta urojmë shumë. Tea, pytja Teas. Artiola, unë jam shumë kurioze të ti, a ke kënduar dhe një në festivalet ti? Në festivale kam kënduar ke kënga magjike, sigurisht. Por kështu në për festivale nuk kam kënduar, por në fillim fare që ta dishti, unë kam kënduar muzik të letë, edhe në Pallatin e Pionerëve si fëmi, dhe pastaj në gjimnaz kam marrë 3 herë shfrimet para me këngët e parashivi si makut. Dhe gjithë, unë nuk e imaginoj do të Artiola Tosun duke kënduar për shumë muzik të letë ose muzik operistika. Këto zgjidhje nga dy zhanret, se ti këndon gjitha. Po, për operistike, në fakt, konkurova edhe isha shumë e mirë soprano koloratur, por në atë ko ishin këshu gjërat me miqë, parë 90-të, edhe nga e treta shkova 12-ta në listë. Mund të të kërkoj nga këndosh nga muzika e letë shqiptare, diçka të bukur, ndoshta nga Parashevi si Maku? Nga Parashevi si Maku është një këngë që e ka pasur duet ajo në atë ko, me një këngëtare nga Durrësi, ka qënë, më thua shpesh, e ja bashkë të shkojmë pustetin, kur shkojmë atje, si pa pritur heshtin, ja, ta bëjmë piano. Si kydetuam ne, fëmirinë, jo, da jep akordin më mirë për dhe njerë. Si kydetuam ne, qilë tërsinë, si kydet. Këngë italiane. Kene repertor të preferuara se një pjesë e jetës tënde është vendosur në Itali tani? Unë kam këngëtar të preferuar, kam dëgjuar këngë italiane sigurisht, edhe kam një këngëtar të preferuar që vërtet ja du shumë këngët, ti e gjysëm italiane kështu si karakter, Biagio Antonacci. Cilën prej këngëve së, edhe e ka shumë repertor të gjërë. Kene një këngë të veçantë? Mio Fratello, lidhët edhe me... Gjëndje personale i sërit, shumë e bukur. Êshtë një këngë që të kujton vlajnë, apo jo, gjithmonë? Ma këndo vetëm pak fare, ma kujto? Prisës, më vjenë tani. Në qofë se nuk të vjenë. Ka emocionet dhe nuk të vjenë. S'duhet të vi e sforcuar, në fakt. Shushë... Salvo uomo che bussa la mia porta, salvo uomo che canta alla finestra, salvo uomo che scrive, salvo uomo che ride, salvo uomo sarà un giorno di festa. Mai più, mai più, mai più, mai più dolore. Artiola në një version që se kishim imaginuar të dëgjuar asnjëherë. Luari. A di të këndosh në një këngë rock ti? Këngë rock, alternativ nuk di. Por di balad rock, dhe sot do këndoj një këngë që është kënduar në dy versione, në versionin popullor, sigurisht, dhe më pas është sjell nga një këngëtar i Dibrës Madhe në versionin rock. Dhe titullohet Na Leu Dielli. Të da të gjënë? Pa tjetër. Artiola Toska me Na Leu Dielli. Na Leu Dielli, na të busë mali, gjithë të njone ka ndriqu. Amon, amon, moj hapsone, ty traf të zjarri, amon. Qysh na i more,
Hajte këto djemë të ri Vaj, vaj Syla roshin Hajte me lote qaj Na leu djeli Nat pusmali Gjithë dy njone kanë rriqur Moj hapsone Ty travzjari Qysh na i more Këto djemë të ri Vaj, vaj Syra roshin me lote qaj Hey, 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 Tim Raki, Evo Sude. Po, unë kam shumë të shishtë të gjojmë një përmbledhje të këngët të tua më të bukra, se jam e bindur që publiku do më pak fjalë dhe më shumë muzikë nga ty, kështu që na jep kënaqësi të dëgjojmë këngët e preferuara jo vetëm të binjakeve, po të gjithë shqiptarëve. Patjetër. Do ta lësh skenën. Artiola Toska në Peter Pan sjell gëzimin që meriton kjo ditë në mbyllje të muajit të Ramazanit. Një gëzimtare që është pjesë e jetës tonë, gëzimeve tona, historive tona, edhe e traditës tonë. Faleminderit shumë që e bën jetën tonë më të lumtur. Hë, moj vajza të vogla, po. Çfarë rrova? Tani mund të kemi shumë të përzitur dhe shumë të gëzuar, po sot nuk përzitet asnjëri, është ditë feste, edhe kishim Artiolën që është simboli i festës. Të falenderoj shumë, të uroj shumë suksese. E di që ka disa pyetje nga bëra të paralizuara, dikush më zgjidhë të bëri pyetje. Protest. Se nuk i kanë bërë pyetje disa. Artiola, Artiola. Natë e mirë dhe vetëm gëzime në jetën tuaj. Artiola, faleminderit shumë.